O, dhëmë, që të këtë bëmë dhe këtë puna marë. O, marë pasë gjyshe. Po, mujta, mund dulta. Pa, mirë kë këtë e bëmë, që shie, Po, gjyshe, që shie, haj mirë. Shie ti. Valloj që, mirë, mirë, a. E lodhë se Që që shie, që, haj mirë, a mund dult. Mos më pas më nuk të Po tash e bi, një herë njëni e vjetë, qetri shkën e merë. Po, që është edhe bëni bukën e... Sa te dhe keni qëllu të lartë, te me këto thera me këtë bërllak, aja qështo si e hop, vi, i qështo, si aja pula pa krye. Për të meqme sa dush, si motra e qujna. A ko naj kush i kunata, ka i naj kusha, ka do naj kusha. Valla, jën kanë që të kujshime me nejt. Bile veqin për ty ka nusja se kur s'pe shuhëm, se që vishtë të vetë po dhe. Po i motër, nuk bën me bo që si sene. Që është ka unë njeri, e bo një dorkën gati, që ti në aty bën një muhabet edhe që, sha po do më shumë. Tani vllaven ka shku aj. Unë e lash që aty, i thash le të pastrën edhe pak që ato, thash përina na pak jashtë tani hina mrena. Se ty jo se ka po E një. motër, lëmi kjo çfarë dhëndri ka po valla. Po që me farë qike i këmë dhonë? Për marak. O, la be gjyshe bash mirë e kështë bo që ke o.